Qeveria pa përgjigje zyrtare pse ka ndruar mendjen dhe ka tërhequr ligjin për reklamim mediatik, edhe pse ishte vendosur në rënditë në kuvant. Ligji ishte propozimi i Ministrisë së Shoqërisë Informatike, ndërsa Ministrja Marta Arsovska Tomovska edhe para deputetëve mbronte dispozitat e propozuara ligjore. Me gjitha të në shkresën se ligji po tërhiqet, nuk përmenden shkaqet për këtë. Nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, parti e cila paralajmëroi se do të dorëzoj 500 amendamente për blokimin e miratimit të ligjit, thonë se pushteti ka ndruar mendjen për shkak të presionit të opozitës dhe opinionit. Këtë e vlerësojnë si një dështim shtesë të propagandës VMRO DPMNE-s. Reklamimi qeveritar me vite të tëra është një prej mekanizmave kryesor me të cilët pushteti korrupton mediat dhe blen mbështetje nga pronarët e tyre në llogaritë të lirisë gazetareske dhe në dëm të profesionit të gazetarisë. Me paratë e qytetarëve, pushteti me vite blen kontribute të porositura në mediat private dhe krijon pamje të rrejshme për realitetin në vend. Por kjo më nuk kalon, Nikola Gruevski tani më nuk do të mund të mbështetet në propagandë dhe gënjeshtër dhe patjetur duhet të ballafaqohet me dënimin nga qytetarët për politikat e tija dështuese dhe kriminale, thonë nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë. Nga VMRO DPMNE-ja në pushtetu përgjigjen se miratimi i ligjit për reklamim qeveritar është pjesë e obligimeve reformuese të Maqedonisë, ndërsa LSDM-ja si zakonisht është kundër çdo reformë dhe po bën politikë destruktive. LSDM-ja është kundërshtari i ligjeve evropiane për mediat dhe nuk dëshiron rregullimin e reklamimit qeveritar sipas modeleve evropiane. LSDM-ja organizon pengesa, obstruksione dhe kërcnime publike për media që nuk janë në kontrolin e LSDM-s, Sorosit dhe që haptazi flasin për destruktivitetin dhe funksionimin jo ligjor të kriminalitetit të falur Zoran Zaev. Të gjitha këto media që nuk shkojnë për qefin e LSDM-s Sorosit, Zaevi shpat si politik dhe armik të LSDM-s dhe për to kërkon cenzur, gjoba rigoroze dhe marjen e licencave, njoftojnë nga VMRO DPMNE-ja. Si pas informacioneve jo zyrtare, ligji për reklamim mediatik është tërhequr në presion nga Bruxelli, prej ku deri në qeveri është dërguar paralajmërim serios se bëhet fjalë për vendim nga i cili reklamimi qeveritar mund të ketë ndikim serios ndaj medjave. Tani për tani, nuk ka të dhënë zyrtare nga Bruxelli, sa ata kanë reaguar deri në qeveri për tani më ligjin e tërhequr.